Mesatarja e transparencës aktive të ministrive, qeverisë dhe komunave për vitin 2022 është 73%, që është një përmirësim prej 10% krahasuar me vitin e kaluar kur ishte 63%. Tregon renditja e fundit e institucioneve sipas indeksit të transparencës aktive, kryesisht sipas raportimit proaktiv të informacioneve publike të Qendrës për Komunikime Civile. Transparenca aktive e ministrive dhe e qeverisë është 85%, ndërsa e komunave është 70%. Ndryshe nga viti i kaluar, ministrit janë përmisuar për 6% dhe komunat për 10%. Dy institucione, Ministria e Mbrojtjes dhe Qeveria, kanë marrë maksimum 100%, pra publikojnë të gjithë informacionet e parapara nga transparenca aktive. Më pas vion Ministria e Qeverisës Lokale me transparenca aktive prej 95.5%. Pastaj Ministria e Financave 94.4%, Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës, të gjitha me 91.7% transparencë aktive dhe Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Administrimit të Ujrave me 91.3%. Transparencë më të ulët aktive ka Ministria e Sistemit Politik dhe Marrëdhënieve me Komunitetet me 54.3% dhe Ministria e Punëve të Jashtme me 60.9%. Më pas vijon Ministria e Transportit dhe Lidhjeve me 75%, Ministria e Kulturës 77.1%, Ministria e Ekonomisë 81.3%, Ministria e Drejtësisë dhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale me 83.3% dhe Ministria e Shoqërisë Informatike dhe Administratës me transparencë aktive prej 89.6%. Nga komunat, tri janë në pozitën e tretë, me përmbushje të lartë prej 97% të obligimeve për publikimin e informacioneve sipas transparencës aktive: Manastiri, Vallandova dhe Karposhi. Komunat me transparencë më të dobët janë Haraçina me 8.7% dhe Zelenikova me 17.4%. Ndë rajonët, rajoni Juglindor është në vendin e parë me 84% transparencë aktive, ndërsa rajoni i Shkupit mbetet në vendin e fundit me 56 transparencë aktive. Nga Qendra për Komunikime Civile bëjnë të ditur se kërkesave për qasje të lirë në informacionet publike komunat i u përgjigjen mesatarisht për 12 ditë, që është një përmirësim në krahasim me vitin e kaluar kur u deshën 17 ditë. Në ministri ky afat është 16 ditë dhe nuk ka ndryshim në krahasim me vitin e kaluar. Brenda afatit maksimal ligjor prej 20 ditësh janë përgjigjur 93% e institucioneve.